Ermal, të përshëndes, përse u shty sërish seansa për Van Gjushdako? Në fakt, Kasandra, duhet thënë se këtë radhë, gjykata e posaçme i ka kërkuar prokurorisë që të kryej veprimet të tjera hetimore në lidhje me dosjet e Van Gjushdakos dhe personave të tjerë të cilët ishin për shpërdorim detyre apo dhe për falsifikim. Bëhet fjalë në fakt për plotësim të hetimeve me urdhër, po themi, të gjykatës së posaçme, që i ka kërkuar prokurorisë të plotësojë hetimet, kjo sa i takon akuzës së dytë të shpërdorimit të detyrës në lidhje me një tender për vijën bregdetare në qytetin e Durrësit. Van Gjushdako, por edhe personat e tjere, kanë dhjetë fishuar vlerën e këti tenderi, ku në mënyrë abuzive, pra kanë dhjetë fishuar vlerën e këti tenderi. Por, si pas gjykatës, ka qenë e paqartë mbi vlerën e tenderit për të cilën bëhet fjalë, dhe për këtë i ka kërkuar të kryer një akt ekspertiz, duke i lënë kohë të paktën edhe me 25 ditë të tjera. Kështu, seanca e radhës është shtyrë për në datën 27 shkurt në orën 12, ku prokuroria do të paraqesë, po themi, një akt ekspertiz për të përcaktuar edhe vlerën e dëmit sa i takon një tenderi për zhvillimin e vijës bregdetare në qytetin e Durrësit. Ndërsa sa i takon akuzës së dytë, duke në fakt se prokuroria apo gjykata më saktë këtu është bindur sa i takon akuzës së shpërdorimit detyrës në lidhje me një pallati ndërtuar në vitin 2011, ku prokuroria pretendon se Van Gjushdako po dhe personat e tjerë të kryer pra një veprim në bashkëpunim nuk kanë zbardh ndërtimore sa i takon këtij pallati dhe nuk janë lejuar dhe ndërtimi të paktën 4 katëve të tjera shtesë, që më pas sipas banorëve të pallatit në vitin 2019 nga tërmeti i vitit 2019 ka shkaktuar dhe dëme të mëdha në banesat e tyre për shkak akt ndërtimit të palishëm pra të shtimtes. Për këtë prokuroria akuzon Dakon dhe antarët e Komisionit të Vlerësimit të Ofertave apo dhe antarëve të tjerë se nuk kanë zbardhur lejen ndërtimore me qëllim për të shmangur, po themi, 4 katët e tjera shtesë. Këto janë dy akuzat që dyshohet Van Gjushdako po dhe personat e tjerë të përfshirë, dhe pse Dakon në seancën e kaluar i ka thënë gjykatës se ai nuk ka lidhje, po themi, me për ndërtimin e këtij pallati në vitin 2011, pasi vendimi sipas Dakosh është dhënë një vendim kolegjar dhe nuk ka qenë ai i vetëm, pra ka qenë një numër personash të tjerë të cilët kanë lejuar, po themi, vjushmërinë e ndërtimit të pallatit, por prokuroria pretendon të kundërshtën se pikërisht edhe me firmë të Dakos është lejuar vazhdimi i ndërtimit të këtij pallati. Nga ana tjetër, prokuroria e dyshon Van Gjushdakon dhe personat e tjerë edhe për shpërdorim detyre në lidhje me një tender për zhvillimin e vijës bregdetare, për të cilin gjykata posaçme ditën e sotme kërkoi prokurorisë të kryejë një akt ekspertimi për të përcaktuar saktësisht vlerën e dëmit që mund të jetë shkaktuar kjo në lidhje me shpërdorimin e detyrës që akuzohet Dako dhe personat e tjerë, dhe për të seanca e 27 korik, 27 shkurt, më falni.